Bienvenidos a mi canal Linton. Hoy am Stacy. Hoy am Eleni. Bienvenidos a mi canal Linton. Hoy am Stacy. Hoy am Eleni. Che do jet fantastike. Edhe sepse ne dëshirojmë shumë hik të Top Channel. Që Top Channel e kemi një deri fillim, proprio edhe kur ishim të vogla. Si me thonë, kanalin e parë që kemi ndjekur me Non Gjevrin aty në Itali ka qenë Top Channel. Me gjyshin si Chef Lajme. Nësë jam të mre. Na, babi? Mami? Shpërndaj për Bajram. Harrum t'ju themi që sot është... No, ja kina thonë gëzuar Bajramin, ja kina thonë të video... babe! Sot është dita e madhe, dita e bekuar, dita e Bajramit. Quindi, edhe nga familje jonë, gëzuar, sa më shumë fatë lumturi, gëzim, begati në familje të juaja. Gëzuar të gjithve, ju urojmë shumë për shumë fatë, ju duam shumë. Edhe si që thosht e mami im kur isha e vogël, ju gjetë më mirë vitin tjetër. Njërë, le, pa. Shqyqyrë se ju ka gjetë mirë, ju gjetë më mirë vitin tjetër. Iku, mame. Jo, jo, leja. Jo, jo. Vinge! Kjo është valigja jonë që do të nga përcjeli gjithmonë. Do të blejme dhe një tjetër, një ngjyrë tjetër të nëse. Që do blejme valigjën e Kera Ferranjit për intervistat. Do ja blejme Beatrices, por do e përdorim ne për intervistat. Sepse Kjera Ferrani na sill fakte. Ah, sill fakte. Quindi do blejmë Kjera Ferrani të rozë. Okej. Vogël të kje. Ky burri këtu që ka vesh si juve. Si, me verdha. Tamam. A jemi mirë këtu apo jo? Edhe shkallët me verdha, ja, s'ka më bukur. Po bjen edhe shi sot. A jemi sikur se ashtu zëmi? Pysim? Ha moj besit kam, ku jemi? Biskalako. Ku kemi Big Brother? Big Brother VIP. A do të shkojmë në motelinë? Gjë. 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 Kur të rritesh, në shkosh. Ftes në pesë? Ha, ha, fiks fare, gota. Oq. Këtu do të shkoj Stacy dhe Elini dhe pak. Ku? Dhe pak. Të ftes në pesë. Pa. Për puthe. Wow. Top story, për puthe, për janë, për kuasa, për kuasa. Unë di e mbit. Wow, kuasa. Shikoni, shikoni këto, shikoni. Filma këto, mama. Ta lejë zunë e pa të kërës. Në mbajtje dhe dita kishë, guys, ja, po bje një shiqë, o zotë, nuk e ke... Unë me të taka tani, që i vesha sot, sepse s'po morim dhe, pa i veshur. Janë fantastike, po, në këtë kohë nuk e di. Ja dhe pupi, që i ndjek motrat, nuk të shë. Ascensori, thënë, ka të tretë. Kja është dhëma mami, krejtë të bate. Mami, do të punoj aty. Rezepshë, se dhe të rikë. Që kuj do jemi anë, ty? Këtu do jeni, për tëjtë. Po, jo me një vjene s'kaj.
Ja. Live. Treci. Haide, Matti. Përshëndetje, po, për të veshë edhe flokët. Shumirë, kalem të grimit të tira. Okej. Sa të dikon të grimit të një? Po, përshë. Hajtë. Në sistemojme atë? Rafsh. Mu të mishë primera, të këtë cepit e këtë dhomantje. Falim dhe. Hajde, mami, hajde. Hajde, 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 hajde. Eleni, mi gatti Eleni? Che emozione! Oggi devi spaccare, eh? Tenuta! Eleni, sei tua. Tra come passi in tutte le telecamere? Dritta io. Che ci flappa? Bo se, hargju. Përshëndetje, përbëni një vlog. Si e? Stisi, për që për flet? Me nënë Gjevrin. Me nënë Gjevrin. Qaj, zia. Pëlqen? Ne të të gjithin nga këtua. Po. Së gjoha, së gjoha. A dhe t'i zdojë që është këta? Jo, jo, dojmë bëjmë të dhe dhja. Super. Oke, falim derit. Vejtëm edhe mikrofoni. 5 minuta. 5 minuta edhe mund t'i dhërë. Më bërë edhe unë prapë flokët, sepse tjera nuk ishin në të ranë. Dhe të një, një mi gati. Gati, bismillah. Eleni, të kamë më zemra, forca. Edhe vlogun të ta filmëm të një. Gati, po, vele. Marini si doni, si keni vajgjerojnë studio. Mirë si ju gjejme. Falim derit për ftesë. Jo, jo, para kamera edhe jo. Jeshe, jeshe, jeshe. Edhe gëzuar festa. Me që erdha më falë. Sa së më shërë nësë kam vajzat? 84. 84. Mi. Kemi parë edhe ty tani, eh? Ta zbuluam kanalin YouTube. Unë e kam në qitë basë dore. Duhet punosh. Ja, dhe bujnë bashkë një vlog. Babi, babi. Oh, gati, gati. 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 E vetë me gjëjë që kanë lonë nga pas, shëshërira, zdalin fare. Jo, zdalin fare, që sa u rritë një hyrën kësaj pune, nuk zdalin. Edhe s'kanë kohë normalisht. Sport? S'kanë kohë. S'kanë kohë. Më vjenë gjynaf ka jërë po. Kush më ndjekë mua në YouTube, duhet pa tjetër që të shohë edhe videot e dy vajzave që të shasot e Shqipëria Live, e di që kam në njështë në bimbi pasdore, po kam Eleni dhe Stacey, ato kam kanalin e tyre në YouTube, ndiqini dhe që mojnë edhe videot, dhe pëse jo bërë një video bashkë? Po, po, kiko. Po, dhe se. Atje. Kemi këtë samë të bëmë baru interviste. Okej. Dhe tani, kemi rritysen e emisionit, Loriani. Ha. Që përveç punës që bënë, ka e shë. Emisionin bënë edhe vlog, bënë YouTube. Shina, si mu me Lenin, e bënë edhe Loriani. Qarë do bëni dhe kjo video? Qarë keni dhe kjo video? Vedëm intervjisin dhe Shqipëria Live? No, të ne do t'alim, ndo është të nuk i ka do qëkojmë. Sigurisht do qëkojmë. Do t'a mendojmë, nuk i dim akoma.
Keni qenë në njëherë kështu tek redaksit e televizionit? Po. Ku, të cili televizion? E, tek TV Plan, ABC-ja, ATV-ja në Kosovë. Show Kosovë. Show në Kosovë. Kini me shiven, Goza? Me shiven? Po, t'ju bëj unë tre fjallë që ju duhet të tregoni se shkërë. Në, rrëmë të Pa përne në valigje. A? A, kanë valigje, a, oke. Atër. Hajde. Kameramania ja mund tani, e? Kameramania është mami. Oke. Okay. Për shumë. Qarë dojë t'i bëj unë bajzës për tre fjallë? Tre fjallë, atë me në valigje të shumë tre fjallë. Shumë shpejt. Gjergji, një fjallë në Shqip që të bashkjegojnë vajzat, e t'in se qëfar do të thot apo ja? Shpejt. Trana. Trana. Qëfar bëhe trana e? Trana e me buhë, me uni, me... Bajoniri. Bajoniri? Dhe... Si ka e me? Kos. Shtim kos. Jo, kos. Copa? Buke. Copa? Djapi. Djapi varë. A, se nuk ja hedhim ne, ne bëjmë kështu thjeshtë. E bëri thjeshtë varë? Po. Okej. Okay. Se nuk i dëmë kështu. Po e, e përdojnë shumë shpejt, ke vdes për trana. Petula të fshira, e dini që? Aha. Petula po. Petula të fshira. Të fshira. Papaj? Ja. Tani, asun këte, këte asun se dit ju them drejten. Jebini, me ndojni pak. O Flori, për nga të kemi më rëgjini herë, se ti tash do të më thush edhe fjallë të fshatit tim, se tani po përme nga të kemi në ty më rëgjini. Mua, unë jam e origjin nga Mirtita. Nga Mirtita, e shifni. Ju gajni më rëgjini. E nga këtu. E nga prezë. Ah, ok. E shë pra një e din ke kë. E që ka penullat e fshira. Jo, penullat e fshira se nga tim Mirtita. A, nuk janë Mirtita, ja. Ok. Ja. Penullat e fshira janë petullat ose krepa, që bëhen në porç, edhe janë gjithat vendosur ambi njëra tjetra dhe bëjnë një gjallë dhe dhe pudër. Këte ja, nuk e dinim. Mirë, më shpjegoni si bëhet lakurishi. Lakurishi. Qfar është lakurishi? Qfar është lakurishi? E ti që qfar është lakurishi? Jo, ja prak po, lakurishi jo. Lakurishi. Si e diun lakurishi? Se lakurici bëndë... Me shumë metoda. Po, Eriona thot që lakurici bëndë një petë posh, një petë sipër edhe mbushur me harë që më duke. Unë e di lakuricin me miell nisri, bëhet si bukë, edhe okay. Me gjallë, edhe me këto harë gjithë dhe ndryshme. Po. Një pytje tjetër për shumë. Një pytje tjetër. Po ja prak, din ti Flori, kujti dhe ja prak? Po. E din ka. Qa do t'i gjim? Ta gjim edhe një fjallë shqipe që ta vejmë në nënvishtërsi, Florin. Val me uj. A, për ja thash. Val me uj, di ti val me uj. Val me uj? He. Kur si ishte trahanaja? Val me uj. Qa bonin? Mamet e tona kur s'kishe, tani ka dal trahanaja, që tani, ka shumë vite, po më për para, zdinin bërën trahana, qa bërën, për mëgjes bërën val me uj. Do më tha, mernin uj, e nxenin, pa krip, hedhnin buken, edhe hedhin vaj e hanin. Interesante. Tani, qa po boni? Një loj. Një loj. Do jetë një loj, ku Flori do të nga bëjë disa pytje, dhe onë më në trantime, Elinin, do të mbytim syte, edhe do e bëjmë me shej, kush është një adjektiv, si thuat adjektiv? Po, po. Unë dhe ja u bëj pyetjet, dhe vajzat do të regojnë me shej, Eleni ose Stacy, se cila prej të dyjave bën më shumë diçka, apo jo. E ka më shumë. Ok. Ullëni, edhe në bëjmë syte. Kush është më romojaxhia? Kush është më gazmore? Çfarë do të thonë? Bën të qeshi. Bën. Bëni sy. Kush e di më mirë shipën? Kush është e preferuara e babit? Kush është e preferuara e mamit? Kush ka më shumë shok? Shok, shoqe? Kush vishet më bukur? Kam të këni. Kush bën më shumë video në TikTok?
Kush bën më shumë video? Kujt i marrin më shumë 100 foto? Se dim. Kush kujdeset më shumë për motorën e vogël? Kush gatuan më mirë? Dhe pyetja e fundit është pyetja e fundit është kush lexon më shumë? Okay. Mbaruam pyetjen. Bravissime. Bravo. I bëm të njëjtë? Do. Mbarova unë. E mbaroj punën e vetë. Mbarova, kaq kisha. Tani keni më zonë të dyja. Bravo, i do të jeni të dyja se si i keni dhënë përgjigjet. E, tamam. Zot. Do të shikojmë si reagojnë gocat tek përgjigjet. Këto po bëjnë lojra? Keni më gara tyllo? Po, tani dhe i marrin. Mirë, ok, me përësit, dhe mos arroni që keni gjyra të tyllo. Tani ne po hikim në shtëpi. Pse do ikni ju, ka shpejtë? Ka shpejtë. Hapse nuk do rini sot këtu? Në shtëpi këtu, në Lona. Ah, te Lona, thashë, jo, unë kisha të rini këtu në Top Channel. No, dua me këtu po deshë. Ah, po. Jo, ikni më mirë. Ikni. Në shtëpi me kemi këtu afër, është larg. Shtu që sido që dihet, po të rini edhe deri vonë, ikni direkt te shtëpia. Ju dua shumë fort edhe përshëndes që të gjithë ndjekësit e kanalit YouTube të gocave. Edhe bëni subscribe te kanali Florian Vile, shkruajtoj edhe Viole linkun poshtë info boxi, shumë subscribe. Dhe mos harroni bëni edhe ju subscribe ju që s'keni bërë akoma dhe jeni duke ndjekur videon, bëjni subscribe gocave patjetër. Mirë pashë. Ciao. Si e ke marr valixhen? Si keç. Se poshtë e ti o zot. Ja ke put kokën mamin state. Stronca. Si që të njëtë e keqë, të në Alixa. Kryse Elenin e kemi si babi, e kemi si eshte, nuk shi të në Alixa, kështu thoni ju njërës që mame të në Alixa. O si, së përone duj foto këtu. E vero. Shumë bukur, e bellissimo, mu më pëlqeu shumë. Shife edhe. A ishte poshtë, po bukur. Po këtu duket këtë pamje, është se bukur. Hajde. Guys, ne sa u kemi ngrejtë, është ora 11 gati, dhe ne tani do të shkojmë me bërë një gjiro tjetër. Quindi do hapim një vlog tjetër, do fillojmë një vlog tjetër. Tani këtë të do të mbyllim, edhe do të hapim video të tjetër. Po, si e thashone. Edhe ne vi puthim shumë, shpresojmë se intervista vi këtë pëlqyer punë, po keni humbur intervistën, vjale linkun këtu poshtë info boxi, kështu mund t'i keni me shikuar intervistën. Dhe bëni një subscribe të vogël, na ndihmoni shumë. Të arrijmë sa më shpejt 100k dhe një like, po mundeni në këtë video këtu. Edhe follow në Instagram edhe në TikTok, keni linkun poshtë info boxi. Komunque po e keni Komunque pak shikuar ne, po ju mbajmë me vete çdo ditë këtu në Shqipëri dhe në Kosovë. Në Kosovë kemi bërë 3 vlog, se janë 3 ditë që kemi njëta të. Këtu në Shqipëri po bëjmë vlog çdo ditë, hapim një vlog të ri. Quindi do jetë fantastike, për besoj disa javë do kemi video Shqipëri dhe Kosovë, fantastike, kjo gjë. Edhe asgjë, ne të shihemi me të video radhese dhe ju puthim. Bye bye!